Alo. Alo. Nëse shkon vendi në zgjedhje, kë e votoni, zotri? Vallai qyre se të zoj qa po të tham. Po. Në jetën time kom kalu 20 shtete veç me menu njëri mi my dhe vetë vetën popullin kush mos me menu për popull sa shqiptari nuk kom pa kurrë një. Edhe anglezët të më thëshin interesant sa ishi ju shqiptarët man. Tha pse? Këtë botën e doni dhe vetën për urreni. Po. A si je more për bota sa ty në barbare që shkojnë në parlament e marrin ka 250 edhe e dyta nuk e formojnë qeverinë. Mirë, po i lë faj Vetëvendosjes këtë rast. Veç një dhe po të tham, populli është qirue idiot, o këndut me janë zonë parlamentin edhe me shkatrue krejt ata barbarë. Edhe të dalin Kush i prej ka- parlamentin mos të Nuk të shkatrojnë dëgjoj. popullin. Zotri, po të ndëgjoj pak edhe si me probleme, më tregon një herë, kë e kishe votu, sepse nuk po e di kush i ka faj pasaj. Aty ka fajet krejt përgjithsisht tonë. Gjithë i kanë fajet. Maskori e maskorit se po të kanë zajune. Nuk kemi kohë shumë, zotri, të lutem. Të lutem. Jema mua Hashim Thaçin edhe ata për 6 muaj një se në Kosovë. E jo me ronë popullit para atje, me ka mojt ka 100.000, 200.000 me barë gjykata. Faleminderit shumë, faleminderit shumë, faleminderit shumë.